Një tjetër rast vërteton denoncimet e pamfletit se Shpresa Breçani, vajza e motrës së Sali Berishës në bashkëpunim me segmentet e korruptuara brenda financave dhe drejtësisë, përzgjidhet dhe përdoret për të bërë bilance dhe falimente fiktive të bizneseve mafioze. Me vendim numër 16885 datë 17 tetor 2024 të gjykatës së shkallës së parë Tiranë, të dhëna nga gjyqtarja Alma Kodraliu, me urdhër të tatimeve dhe kërkesë të ortakëve, ka nisur procedura e falimentimit të kompanisë Plus Communication. Nuk është rastësore që mbesa e Sali Berishës, ekspertja Shpresa Breçani, është caktuar dhe administratore falimentimi e kësaj kompanie, që sipas dosjes së SPAK, është me fije lidhse të Ilir Meta dhe Sali Berisha dhe e licencuar prej tyre kur ishin në pushtetin PDLSI. Prandaj është caktuar ekspertja Shpresa Breçani për të kryer procesin e falimentimit të kompanisë Plus Communication, e njohur për aktivitet pastrimi miliardash të zeza gjatë 15 viteve licencim, maskuar formalisht si operator telefonik Mobile 4. Kërkesën për nisjen e procedurës së falimentit të shoqërisë Plus Communication e kanë bërë ortakët sipas raportit të vendimit të detyrueshëm ligjor të tatimeve të Qendrës Kombëtare të Biznesit, që konstatuan se kjo kompani ka 13 vite radhazi deklarime me humbje financiare. Kërkesa për faliment të kompanisë Plus Communication është miratuar dhe prej datës 17 tetor 2024, procesin e drejton ustallesha Shpresa Breçani, që do ta kalkulojë aktivitetin financiar nga viti 2009 kur është licencuar nga Berisha Ilir Meta e deri në tetor 2024. Ortakët aktual të kësaj kompanie të lidhur me mafien politiko-shtetërore lobuan e diktuan që emri i Shpresa Breçanit t'i çojë gjykatës për ta miratuar administratore likuiduese, sepse me të e kanë bërë pazarin që të firmoset bilancet e gatshme financiare, si që kanë bërë ata. Si pas informacionit të raportet e bilanceve fiktive me humbje për 15 vite aktivitet të kompanisë Plus Communication, i ka bërë gati firma BDO Albania në pronci të Ministrit të Financave Petrit Malaj, ndërsa mbesa eksperte e Sali Berishës do t'i firmos në emrin e saj. Ortakët e kompanisë për 15 vite aktivitet kanë paracaktuar bilance totale me 94 milion dollar humbje, me qëllim që shteti mos t'u kërkojë detyrimet tatimore mbi të ardhurat, fitimet, sigurimet shoqërore e taksat, por të justifikojnë edhe detyrimet ndaj bankave dhe kreditorëve privat. Kujtojmë që Shpresa Breçani ka kryer falimentin dhe bilancet e bizneseve të Rezart Taçit, Rrugës së Kombit, Rrugës së Arbrit, Gërdecit, Armos, kompanisë Bel Air, firmave Rudnap, Blankers Petroleum, Rom Petrol e Petrol Slovenia të Damir Fazlić e Argita Berishës, si dhe bizneseve të bigjozit e call centerit të grupit mafioz Sakra Corona Unita. SPAK duhet të hetojë 137 bilancet e falimentimeve fiktive të bizneseve me pronar mafioz që ka kryer Shpresa Breçani, sepse ka fshehur qindra miliona euro vjedhje në buxhetin e shtetit, pastrim parash të drogës, të kontrabandës e vjedhjeve të pasurive publike.